Kjo mirënjohje për juve, sukseset më të mëtejshme, jem krenar dhe të lumtë. Urime. Faleminderit shumë. Krenar me juve, sukseset më të mëtejshme. Gjatë këtij viti në Policinë e Kosovës kanë dhënë kontribut jashtëzakonshëm djem dhe vajzat tona. Por ata të cilët sot para jush do i vlerësojmë, do i nderojmë, së paku me një mirënjohje janë zyrtarët policor Labinot Shala, Beslim Kelmendi, Fisnik Bytyqi, tre zyrtarë policor të cilët përmes heroizmit, profesionalizmit, guximit jashtëzakonshëm në krye të detyrës zyrtare, për rastin e ndodhur në afërsi të Gjykatës Themelore në Pejë, janë meritorët që viti 2025 të përfundojë pa asnjë viktimë dhe pa asnjë rast vrasje. Andaj, të nderuar, sot para jush dhe para qytetarëve të Republikës Kosovës si kryeprokurore, kam kënaqësinë dhe nderin që këta zyrtarë t'i nderoj për mirënjohje për guximin, profesionalizmin, heroizmin e treguar në kryerjen e detyrës zyrtare në shërbim të sigurisë së qytetarëve. Para se t'i thërras zyrtarët policorë, dua t'ju them që Labinot Shala, Beslim Kelmendi dhe Fisnik Bytyqi, tre djem të ri të cilët kanë dhënë vlerë dhe kanë ngrit besimin e qytetarëve. Kanë dhënë krenari për eprorët dhe Policinë e Kosovës. Kanë ngrit dimension më të lartë Policinë e Kosovës e po ashtu edhe Prokurorinë e Shtetit. Kur kem kësi zyrtarë policorë dhe kësi djem, sigurisht që ndihemi krenar të gjithë. E pa mëdyshje sot do jenë krenar të gjithë qytetarët dhe patjetër e pa mëdyshje familjarët e tyne. Atëherë të nderuar, zoti Labinot, kjo mirënjohje për juve, sukseset më të mëtejshme, jem krenar dhe të lumtë. Urime. Faleminderit shumë. Krenar me juve, sukseset më të mëtejshme. Faleminderit shumë. Zoti Fisnik Bytyqi. Urime. Sukseset më të mëtejshme. Krenar. Këtu kemi edhe komandantin e stacionit policor në Pejë, zotin Faik Jamurataj, i cili pa mëdyshje është më shumë se krenar sot kur renditën tre zyrtarët policor të stacionit ku i njëjti është epror me mirënjohje, të paktën për vlerat që kanë treguar dhe motivin që ju kanë dhënë të gjithë gjeneratave të reja të policisë, të cilët do të renditen në kryerje të detyrave zyrtare.